Jemi tek libri par i Samuelit dhe do lexojmë kapitullin 4 nga fillimi. Pra Samuel Alfa 1 Samuelit, letra e parë Samuelit, kapitulli 4 nga fillimi. Fjala e Samuelit u drejtoi tër Izraelit. Izraeli doli të luftoi kundër filistejve dhe ngriti kampin e tij pranë e Ben Ezer. Ndërsa filistejt u vendosën pranë Afekut. Pastaj filistejt u rënditën për në betejë kundër Izraelit. Filloi një betejë e madhe, por Izraeli u mund nga filistejt, të cilët u vranë në fushën e betejës rreth 4000 veta. Kur populli kthie në kamp, pleta e Izraelit thanë: "Pse Zoti na mundi sot përpara filistejve të shkojmë të marrim në Sheol arkën e beslidhjes që Zoti në mënyrë arkën e Zotit që në mënyrë që të ndodhet mes nesh, që të na shpëtojnë nga duart e armiqve tan." Kështu populli dërgoi në Sheol njerëz që të merrin që andej arkën e beslidhjes së Zotit të ushtrive, që ullet midis kerubinve dhe di bive të Elit, Hofoni dhe Finehasi ishin ati me arkën e beslidhjes e Perëndis. Kur arka e beslidhjes e Perëndis së Zotit iri në kamp, i gjithë Izraeli shpërtheu në një britëm gëzimi aq të fuqishme sa vetë toka u drodh. Filistejnë, duke dëgjuar buçimin e asaj britme, thanë: "Çfarë kuptimi ka buçima e kësaj britme të madhe në kampin e ebrejve?" Pastaj mësuan që arka e Zotit kishte arritur në kamp. Kështu filistejt u trembën sepse thoshnin: "Perëndia erdhi në kamp." Dhe thirrën: "Mirë, ne, një gjë e tillë nuk ka ndodhur kur më parë. Mirë, ne, kush do të na shpëtojë nga duart e këtyre perëndive të fuqishme? Këto janë perëndit që goditën Egjiptasit dhe me lloj-lloj plagësh në shkretëtir. Qëndroni të fortë dhe silluni si burra o filistejnë që të mos bëni shklevër të ebrejve ashtu si ata qenë shklevërit tuaj. Silluni si burrat dhe luftoni." Kështu filistejnë luftuan dhe Izraeli u mund dhe gjithkush vrapoi të çadra e vetë. Masakra që me të vërtetë e madhe, Izraeli humbi 30.000 këmsor, edhe arka e Perëndis u mor me ditë djemtë Eliut, Hofoni dhe Finehasi vdiqen. Një njeri Benjaminit vrapoi nga fusha betejës dhe arriti po atë ditë në Shiloh, me rroba të grisura dhe me kokë të mbushur me dhe. Kur arriti ja, Eli ishte ulur mbi ndenjësin e tij në anë të rrugës duke shikuar, sepse zemra i dridej fort për arkën e Perëndis. Sa po ai njeri i hiri në qytet dhe njoftoi për atë që kishte ndodhur, një britëm u ngrit nga tërë qyteti. Kur dëgjoi zhurmën e britmave, Eli tha: "Ç'kuptim ka zhurma e kësaj rëmuje?" Pastaj ai njeri erdhi me të shpejt për të treguar Elit atë që kishte ndodhur. Eli ishte 98 vjeç, shikimi i tij qerësuar, asa nuk mund të shikonte më. Njeri tha Elit: "Jam ai që kam ardhur nga fusha e betejës. Sot kam ikur me vrap nga fusha e betejës." Eli tha: "Si vajtën punët biri im?" Atëherë lajmëtari u përgjigj dhe tha: "Izraeli jam bathi përpara filistejve dhe u bë një masakër e madhe në popull. Dhe dy djemtë tu, Hofoni dhe Finehasi vdiqen dhe arka e Perëndis u mor." Sa u zun në goj arka e Perëndis, Eli ranga ndenjsa përpara për brit derës, theu qafën dhe vdiq, sepse ishte plak dhe i rënduar, që qytetar i Izraelit 20 vjet me radhë. E reja e ti, gruaja e Finehasit, ishte me barë, dhe në prag të lindjes, kur dëgjoi lajmin që arka e Perëndis kishte kapur dhe vjeri i saj dhe i shoqi kishin vdekur, u kruz dhe lindi, sepse e zurën dhimbjet. Në çastin kur ishte duke vdekur, gratë që kujdeseshin për të thanë: "Mos u trëm, sepse ke lindur një djalë." Por kur ajo nuk u përgjigj,
dhe nuk u kushtoj vëmendje fjalëve të tyre. Por ai vuri emrin Ikabod, fëmijës duke thënë, lavdia u largua nga Izraeli, sepse arka Perëndis ishte marrë për shkak të vjerit të saj dhe të burit të saj. Ajo tha, lavdia është larguar nga Izraeli, sepse arka e Perëndis është marrë. Amin. Me të vërtet, lavdia iku nga Izraeli në Siloh. Për shumë vjet ishte në arka e Perëndis, por tani mbaroi lavdia e Perëndis për Izraelin dhe nga qyteti Siloh. Atë që duhet të njohim vëllezër të dashur është që gjithmonë populli i Perëndis dhe në dhjetën e vjetër, por dhe në dhjetën e re, populli Perëndis gjendet gjithmonë në luftë, në gjendje lufte. Është gjendje lufte, ndërkohë që mbreti i popullit të Perëndis është gjithfuqishëm i Perëndi dhe në dhjetën e re nëpërmjet Jezu Krishtit, që është Zoti i zotërve dhe mbreti i mbretërve, ndërkohë që dhe ati qiellor është Zoti i zotërve dhe mbreti i mbretërve. Gjithmonë populli i Perëndis është gjithmonë në gjendje lufte. E përsëris, nga njëra anë sepse Zoti dhe Perëndia i Perëndis, i popullit të Perëndis është Perëndia dhe ekziston dhe bota, që mbreti dhe Zoti i tij është djalli dhe Satanaj, i cili nga fillimi është njeri vrasës dhe kërcet dhëmët e tij, ndërkohë që uren Perëndin e gjithfuqishëm, i cili e largoi, por dhe popullin e tij, i cili Perëndia e zgjodhi. Çdo luftë ka dhe një problem. Do me thënë, ose do jetë katastrofik, ose do jetë triumf. Në veçanti për fëmijët e Perëndis, për popullin e Perëndis, lufta varet nga e kaluara, jo e kozmës e cila është në komplet mëkat dhe në pabesi dhe në budallëk, por varet nga e kaluara e popullit dhe se si jeton, si qëndron populli i Perëndis. Në qofse populli i Perëndis qëndron në prezencën e Perëndis, në dëshirin e Perëndis, me përulje në për fjalës të Perëndis, do me thënë me besim dhe me shpresë tek Zoti i fuqive për të gjitha çfarë ndodhin dhe në fund me dashuri, dhe kjo dashuri nuk është njerëzore, as toksore, por është e ardhur nga lartë, duke zbritur nga lartë nga ati i dritave, ndërkohë që dashuria Perëndis derret në zemrat tona nëpërmjet frymës së shenjtë, dhe në qofse pra kristiani, biri Perëndis, populli Perëndis, dhe në dhjetën e vjetër, dhe në dhjetën e re, qëndron me besim dhe bindje në fjalën e Perëndis, me shpresë në të ki vetmi Zoti zotërve dhe mbreti mbretërve, dhe me dashuri së pari nga gjithfuqishmi Perëndi, që të ketë lidhje me Perëndin, dhe në vazhdim me vëllezërit e tij që ta dashuroj si Krishti i dashuroj, në të afrim në ti si vetën e ti, por dhe zmadhohet, parapet dashuria Perëndis në dhjetën e vjetër në veçanti, dhe të karmit dhe të kata të cilët bëjnë të keqe, dhe të kata që urojnë dhe ata që sillen keq me ta, dhe atëre sigurta është që lufta do të përfundojnë në triumf për popullin e Perëndis, në triumf për fëmijët e Perëndis, për familjen e njerëzve të Perëndis dhe për kishën. Por në qoftë se nuk janë kështu gjërat, ashtu si që nuk ishin atere me Elin, ndërkohë që Elia ishte ashtu si e thamë, në kemi përstëritur, i zgjedhur gjukatës, që cili interesojnë në veçanti për lavdin e Perëndis,
the per children e perëndis, duke thirrur popullin e perëndis, sepse atje dëshmonte perëndia, dhe në çadrën e beslidhjes, atje me këtë çadër ekzistonte fjalë perëndis, dhe akoma ekzistonte ajo shkopi Aronit, dhe në përgjithësi fjalë perëndis, dhe në fund ekzistonte edhe një stamn me man, nga që ishte ushqimi që anin izraelitit në shkretë të tjerë. Por Eliu gjithmonë interesoi për çadrën e dëshmive, dhe më tepër nga dhe nga fëmijët e tij dhe nga vetja e tij. Është gjë e mirë kjo, por ai kjo ki interes dhe dashuri e tij për lavdin e Perëndis, por edhe për prezencën e Perëndis, nuk e bëri që të kaloj dobësinë e tij që kishte për fëmijët e tij. Me përfundim të mos mundet t'i vendosi në vendin e dur, ndërkohë që fëmijët e tij të di u larguan shkitën dhe nga një ran vjidhnin dhe minin me forcë ofrimet e popullit të Perëndis, dhe nga ana tjetër pornonin me gra që vinin që të lavdëronin Perëndin. Nuk ja arriti qëllimit që të marri një vend të posaçëm për familjen e tij, të vlefshëm për Zotin e fuqive. Vëllezër të dashur, duhet dhe njëtë a theksojmë që nga në ana hierarkike kristiani është i parë në lidhje me Perëndin, në prezencën e Perëndis. Pastaj interesohet për familjen e tij. Dhe pastaj për veprën e Perëndis dhe për veprën e tij personale, sepse nuk mundet kjo të punojë për Zotin nëse lidhja me Perëndin nuk është një lidhje besimi, shpresë dhe dashurie, dhe nëse lidhja e tij në familje nuk është një lidhje përsëri besim, shpresë dhe dashuri, bindje në fjalën e Perëndis. Nëse këto të dyja, për burin dhe më tepër dhe për gruan dhe për familjen, nuk kanë vendin që duhet të kenë sipas të vërtetës së Ungjillit, atëherë çfarëdo tjetër të mirë që të bëjnë do dështoj, dhe në luftë do të shkatrohet. Çfarëdo tjetër që të bëj, dhe çfarë tjetër mund të bëj? Shumë. Të jetë komplet i mbushur me frymën e shenjtë, të flasë si gjuhë, nëse nuk ka besim, shpresë dhe dashuri, lidhja me Perëndin dhe lidhja me familjen dhe lidhja me vëllezërit e tij është si një metal, një bronz, dhe nëse nuk ka dashuri, nuk ka interes, nuk është asgjë. Dhe nëse gjithë jetën e tij e përkushton tek Zoti dhe të gjithë çfarë ka ai dhe të flijoj dhe jetën për Zotin, nuk ka interes. Ajo që ka rëndësi, vëllezër të dashur, në jetën tona është lidhja jonë me Perëndin dhe familja jonë dhe lidhja jonë me vëllezërit dhe me të afërmit tan, por dhe me armiq tan. Nëse jemi me mungesa në të tilla gjëra, lufta do të jetë shkatrim. Por nëse vendosim mundime, përçapje, problemi nuk është se nuk mundemi, problemi është nëse nuk duam. Çdo thot kjo? Fjala Perëndis thot të bëjmë shumë gjëra. Për shembull, më thosh mua duhet të presësh cigarin, duani. Për shembull, nuk mund ta prisja duani, por nuk më largoj Perëndia.
po përkundazi më dha forcë dhe unë e preva duani. Di gjëra pra janë që i pranon Perëndia, dobësin. Nuk mund të dashuroj këtë vëlla për shembull. Nuk mundem. Sepse më ka bërë, nuk mundem. Por dua, Perëndia do të më japi forcë që të mundem. Nuk më largon. Nuk jam një si një dru. Sepse dua dhe luftoj dhe do të më japi forcë Perëndia që ta bëj. Karakteristika e ditës nuk di. Nuk di se si të përballoj këtë gjendje. Nuk di si të përballoj fëmijët e mi, nuk e di si të përballoj vëllain tim. Nuk ka gjë. Do shkoj tek Perëndia, do lutem dhe do ta pyes dhe do ma çfaqi Perëndia. Do të ma zbuloj. Do më japi zgjuarsi nga lart që të më thotë çfarë të bëj. Po kush është misteri në këto dia? Që Perëndia është ai që e pak dhënë në atë që kërkon. Dhe çfarë kërkojmë? Forcë e dita. Zgjuarsi nga lart, forcën e frymës së shenjtë pra. Çfarë do thotë forcë e frymës së shenjtë? Që të mundem të besoj, të bindem, të shpresoj tek Zoti, që të mundem të dashuroj atë që nuk mundem. Dhe çfarë tjetër? Një zgjuarsi nga lart, pse? Që të di çfarë duhet të bëj në çdo gjendje. Por Elia asgjë nga këto. Ndërkohë që dinte se çfarë duhet të bënte, se ishte gjikuetës, është për fjalën e Perëndis, për zërin e Perëndis. Dhe në qovë se ai u lutë dhe u lutë për anën dhe Elkanain që bëri fëmi. Por atje në lidhjen me fëmijët e tij ekzistonte komplet i pa provuar. Po komplet i pa provuar. Dhe asnjëri pa provuar nuk do shkojnë në qiell. Dhe Perëndia e lajmëroi dhe një herë dhe dy herë, dhe me profetin dhe me Samuelin, me fjalë profetike. Dhe i tha që do të vijë një keqe shumë e madhe. Dhe ai përsëri nuk vuri mend. Dhe përsëri në shkoi tek Perëndia të thotë: Zot, falem. Nuk i arrita qëllimit. Më mëshiro, më ndihmo. Dhe çfaqi dhe shkakun, sepse ti nuk mblodhe fëmijët e tu. Dhe përsëri nuk u pendua dhe nuk ndryshoi. Çdo thot me të pendohem, ndryshoi rënjësisht. Mendoj mënyrën se si mendoj atë që dua, atë që mendoj, bëm njëri tjetër. Për ulem, rëfej, nuk mundem, nuk di. Rëfej, nuk unë kam faj, unë nuk i bëra gjërat mirë. Që të gjej hir nga Perëndia, sepse të përullit, Perëndia bën hir. Erdi përmbushja e kohës. Dhe u bën lufta. Nuk do bëj, sigurisht do bëj, sepse është një gjendje lufte në dhjetën e vjetër populli i Izraelit dhe në dhjetën e re populli Perëndis. Por dhe ka dhe një periud paqe, po pas paqes vjen dhe lufta. Me siguri. Dhe Apostoli Paul thot, falenderojmë Perëndin, sepse bëni ne gjithmonë që të triumfojmë në luftën që vjen, në përmjet Jezu Krishtit. Ta njeri në lufta, por kjo luft do jetë katastrofe, katastrofike, do jetë përfundimtare, për Elin, për shëpinë e ti, dhe për polin si, hol, si loh. Të gjitha tani do të ndryshoj, Perëndia, do bëj gjëra të reja. Dhe fillon lufta. Dhe lufta fillon, në fillim ishte shumë umbje, por 4.000 veta ishin në fillim umbje. Përsëri jep mundësin Perëndia. E keqja shumë e vogël. Dhe të mëdhenjtë e popullit bashkë dhe Elia, që di djemët e ti, finis që e fni, qarë bërën, u menduan. Do me thënë, nuk u lutën, nuk kërkuan nga Perëndia, u lutë, o, menduan dhe vendosën. Gjetëm se qëfar do të bëjmë, do në ndikmoj Perëndia. Do me thënë, letë marim
Nga si lohë arkën e beslidhjes të Perëndis dhe të vimi disnesh që do të shënojnë ne nga armit tanë. Menduan, vendosin dhe gjetën zgjidhjen që cila nuk ishte zgjidhje. Ishte katastrofë. Pse ishte katastrofë? Sepse këtë vi arka e Perëndis nga Shiloh në luftë, duhet të vinë bashkë me të edhe Fines dhe Ofni të di bitë e Elis që duhet të vriten. Sa seriozisht vëllezër që të dashur që të mos vim në vete. Të shikojmë të keqen që të vi, ja, afër ne, për para nesh, dhe mos të vim në vete. Dhe pse nuk erdhe në vete? Sepse nuk menduan të luteshin e para, dhe dita nuk menduan të shfrizojnë Samuilin, të cilin e kishte prezentuar populli si profeti Izraelit. Në regull, ma nuk mund të më përgjigjet Perëndia, por ikë pyet Samuilin, që ja ka prezentuar Perëndia, i flet Perëndia, është njëri që me të vërtet nuk lëshon asgjë nga fjale Perëndis që të bjerë në shesh. Studion fjale Perëndis. Tani Perëndia e ka qfaqur atë, është profet. Pra, ekziston, mendimi në forcën time, unë do bëj çfarë atë që di, nuk do bëj gabim, me përfundim katastrofën, dhe ka dhe më keq akoma, në dobësin time, të bëj atë që unë mendoj, dhe katastrofa dohet me madhe akoma. Pse? Sepse kur njeriu është në dobësi, atër është thjesht që të përullet. Në qovë se në dobësi nuk përullesh, atërë kur nuk mund të përullesh? Në fuqi, do të thotë që jam e fuqishëm, di se çfarë do të bëj. Dhe përsëri katastrofë. Por Perëndia i qoi në komplet dobësi. Ka përparuar fjala profetike e Perëndis tek ata. Që ka bërë të gjitha Perëndia që të vinë në vete. Dhe kështu bën Perëndia. Të gjitha bën Perëndia që të vim në vete. Por ja që mundemi që para se të arrim në komplet katastrofë, para se të filloj e keqja të zhvillohet, shumë thjesht, të ndreqen të gjitha. Të themi një shembull, si ku lexojmë Dhjetën e Vjetër, e lexojmë për mësimin ton. Shumë e largojnë, janë njerëz të budallënj. Çdo gjë e shkruar është nga Perëndia dhe e vlefshme. Ja, imagjinoj të themë nëse lexoni Dhjetën e Vjetër. Pse? Sepse nuk na intereson. Kjo është budallëk, vëllezër të dashur. Shikoj sa mirë mësimet e bukura nga Perëndia nëpërmjet kësaj lufte të Elis. Çfarë bëri Elia? E bëri keq të gjitha. Çfarë bëri populli? Keq e bëri populli. Marrim një shembull tjetër. Në gjendje më të mirë akoma. Një tjetër shërbëtor i Perëndis, një burr sipas zemrës së Perëndis, njëri i përsosur, sa u bë mbret luft direkt, luft, Filistin përsëri, një popull i madh kundër tyre, luft. Nuk tha Davidi që do marrë ushtritë dhe shkoj të luftoj me ta, por tha do shkoj të lutem. Pra nuk do shkoj të luftoj, por do shkoj të lutem, tha Davidi. Amin, vëllezër të dashur. Do shkoj të lutem. Dhe atje janë ushtritë, ashtu si me Elin. Erdhen, i thanë, vdiken 4.000 veta, çfarë do bim tani? Do sjellim arkën bashkë me ne, Perëndia jetë me ne dhe do të ndihmoj. Por nuk mundet Perëndia të jetë me ty në qoftë se nuk vinë vete e këtë luteni dhe t'ju thotë se çfarë duhet të bëni.
Κέμι μια περαντή με μέτς και νουκφλέτ. Σα γαμπή μη μάδες και μος τε βεντός πάκερ κουάρ δεϊτήν γα περαντία. Τε κερκόι γα περαντία ζήρινε τί. Δαβίτη νιερή με εξπεριέντς. Πόρτε συμπά ζήμρες τε περαντής. Α, το σκοτή λούτεμ θα. Σκόν δε λούτετ. Δεϊθότ περαντία. Με πιέτιε. Πριγέτ περαντία. Σιγουρίσκε. Το σκοτή λουφτέ με φιλισέντ. Do t'i fitoj me ta. Nuk, do t'i shkoj, tha, sigurisht, do fitosh. Shkoj dhe i shkatroj. Filistejn vinë për sërib. Tani, nuk tha kje, diun se çfarë do bëj. Do shkoj për sëri, të pjes. Do me thënë, nuk pjesim njerë dhe i mësuam të gjitha. Çdo herë pjesim Zotin se çfarë do të bëjmë. Çdo herë në një qofse nuk pyet mos vendos. Pse? Sepse Krishti është ai që hap portën e bekimit dhe Krishti është ai që mbyll portën. Këtë portë e shikon ti të hapur, mund të mos jetë nga Perëndia, mund të mos jetë e bekimit, mund të jetë e mallkimit. Gjeta çfarë do bëj, do marrim arkën, siç bëri Mojsiu, siç bërën etri tanë dhe do t'i shkatrojmë armit. Nuk është njësoj tani. Dhe në luftën e ditë, Davidi nuk është njësoj. Thot çfarë do bëj? Tani, thot mos shkoj, thot Perëndia. Tani duhet ti, do t'i bësh kurthe që ti të fitosh me ta, do shkosh pastire. A ti e nuk du t'arri njëri, do pres, do rish dhe do presesh. Do të presesh atë jap sinjali, dhe kush është sinjali? Do të gjosh apa. Kalimtarësh, kur të shikosh apa kalimtarësh, atëre do të sulmosh dhe do t'i shkatrosh. Nuk është vetëm që pjete tamam se çfarë do të bësh, por dhe u bind tamam në ato që tha Perëndia. Dhe vëllezër të dashur, nuk jemi njerëz që Perëndia jonë nuk është e fuqishëm. Na ka dhënë rilindjen, na ka dhënë, na ka veshur me Krishtin, na ka dhënë frymën e shenjtë, na ka dhënë fjalën e Tij, të gjitha na i ka dhënë. Dhe ne do të jemi si të botës, sikur të themi që nuk ekziston Perëndia, nëse nuk e pjesim ose nuk kërkojmë nga Perëndia. Kështu themi. Ose Perëndia nuk merret me mua do merret Perëndia tani. Ore, vdiq për ti Perëndia, vdiq! Dhe pak vitën për para, kishte një eksperiencë të madhe, Davidi. Shkoj në Siklat, e kishin me Amalekitët dhe kishin shkatruar të gjitha. Dhe burat ishin me të, e vurën me të, kundër ti. Në komplet rrugë pa krye, katastrofë. Mund të bëj diçka Perëndia në katastrofë. Të gjitha mund të bëj Perëndia. Por flasim për katastrofë. I vodën fëmijët, gratë, ushqimet dhe të gjitha dhe ikën. Ku të gjejmë tani ata? Po çfarë thotë fjalë Perëndisë? U fëkizoni në Zotin. Ja, ri pak, këndro, katastrofë. Kam Zot, është i fëkishëm. Erdi e keqja, të shkëm qarë do bëj Zotit, do bëj. Madhështi do bëj Zotit. Dhe qëfar do bëj? Shko dhe pjete. Dhe shkoj dhe pjeti. Tha, Zot, qëfar do bëj? Të shkoj të kërkoj. Dhe ku të shkoj? Tha, Zotit, shko dhe unë të tjerë me ty. Dhe ku të shkoj tani? Shkoj jashtë, mori ushtrin dhe eci për para. Dhe papritur shikon një të vrarë, të plagosur. Një të plagosur. Gati për të vdekur. Të vdekur. I afrohet, e bën mirë. I dha të pi ujë dhe erdhi në vete. Dhe sa kush je ti? Jam Amalekit, tha. Të nga erdhe, nga ushtria Izraelit je vodhëm. Por u sëmura dhe më lan. Nuk mund ta drejtosh atë kusht, sigurisht po, mund t'i drejtoj, tha. Të gjitha i ka gati Perëndia. I mori, i qoj në ushtrinë e Amalekitëve,
Αν δεν πίνουν αυτά, δεν είσαι το δεύτερο. Βράβαν τα γης, δε μόρ, δε φεμίτη, δε νύπρι, δε γράτ, δε ατα και συμβιαδούρ. Βελέζερ, τα πιέσιμ ζώτην. Μος γκουρόιμ, πόρ. Με κι όψε μέρ βεντίμιν και τα πιέσα ζώτην, διότι κασμάρ βεντίμιν και τα μπες δατό και το θότ. Γιώ, με πιέσ δε μπει δισκατιέτερ, πορε πιέσ δε μπει ατό και το μαθότ. Κουρ πιες, κουρ ζέμα είμαι, νούκος γκάτι, πορτατσίλεν πιες, δε τα μπει ατό και το μαθότ, σε σούμερ μαθότ και τα μπει, δισκατιέτερ γάω και του αούν. Πορ νοκιό φτές ζέμα είμαι γκάτι, νούκ μούντε, μη καμ το μπσί, τα μπει ατό και νούκ δούα, μόσο πιες. Δε νοκιό φτές το μαθότ ατό και νούκ δούα, τα μπει, στο μπει. Δε θέμ ζώτη άμνε το μπσί. Μα πρανόν ζώτη. Σε ψεντή να τήρουν τον. Εντί και εμείς τον τόπετ. Μα πρανόν δε γέν μνήρα τα τιέρα και τα μπέι ατο και το αΐ. Στου πρα. Σκουάν λούφτ. Με φόρσενετ. Με φόρσενετ τίρε, με κρκέσνε το μάριν δε άρκαν με βέτε θάν. Φιλιστέν του τμερούαν φίλοι που πάν άρκαν. Ταν η περαντία κουντερνές, ταν πορνούκ βάιτι κουντερτήρε περαντία. Ατάμεν δούαν, πορνούκ βάιτι κουντερτήρε. Δε προφουντήμι τραγίκ. Τέριδιετ κατερμή, τε σκατρούαρ, οκτίανε σπί, τε σκατρούαρ, συμβασφιάλες τε περαντής. Δι μπίτε ελίες, οφνίγε φινέ χάσι. Πορ, κυσιν μάρ δε άρκανε μπεσλίδιες. Δε ηλία, κουρ εμεσόκητε γε, ούς γνιέ. Νον διέτε τέτ βιέτς. Άρα πόστ δε βδίκη. Δε νούσια τι γκρούα εφινέσιτ, είστε με στατζέν δε κουλίντι βδίκη. Πορά έχει ο καρέν σύμβολες δεσταντάσουρ, ως και το μάρι μγανιεράν μσίμιν γαδιάτε βιέτερ, πόρ δε το μάρι δε σπτήμιν τόν γαδιάτε ρε. Τανί βιέν απόστολοι πάλ, πας κσάι δε μσίμιτ ή διάτε στο βιέτερ, τεν αθότ. Βλέζε δεσταντάσουρ πρά. Φορτσόνι νε φουκί, νε φόρσανε τι. Γένε ντόπισι, μερ φόρτς. Νεάν γιθ φουχήν επέραντης. Βίσουνι με περμεντόρεν και τα μούντεν ειδι κεντρώνει κούντρα μετόντα βετε διάλιτ. Εξιστόν αρμίκου διάλι, μος αρώνει. Περμπάλ νέσοστ. Εκαγκάτι λούφταν. Σε ψε, πιέσε τόνα, νουκ αν κούντερ Φιλιστέιβε, ασκούντα γειτόνβε, ασκούντα γειτόνιτ, ασκούντα αρμίκουτ, ασκούντα τουρκίτ, ασκούντα Αφγανιστάνβε. Και κατσουάνιε μπεσίμτα άρκαντε, νιε ρίκαντε. Πόρε σκούντα μίσραβε, κούντρα πουστέτεβε, κούντρα ουδέχιτε ερεσίρες εξαϊμπότε. Κούντα ατί και λουφτό είναι κούντρ χίλιτ. Πραντά υπεργατή του είναι υπερ λουφτ. Γιδμόν τι είναι γκάτ υπερ λουφτ. Τε γκάτσουμ. Σι. Δουκε μάρ περμεντόρεν επέραντης. Νούτος και μην λουφτ. Με ρόμπα μπάνιε. Όσε με μπλούζα τα χώλα. Πόνε λουφτ βέμι τε βέσουρ με περμεντόρεν επέραντης. Δεκούς λούφτα, σαν τέλνια πόρτα, γεια σας λούφτα. Γεια σας και του τεκ πόρτα, γεια σας λούφτα. Και του εξιστών πάγια, μπρενάνε, κύρις. Σα ψακτούς, στο οποίο περαιντήστε γυάλ, πιο στήλα, εσαι βορτέτας. Σαν τέλνια πόρτα, το πρέτ. Έτσι εγκερκόν και το περπί. Και δε, πώς θεμούν το λεπτά, σγέδουριτ. Πραντάει τι έμει,
të veshur me përmendorin e Perëndisë, gati për luftë. Gati për luftë pra. Prandaj dhe, për këtë gjë qëndroni së pari të lidhur në mes në të vërtetën. Dhe çdo fjalë e Perëndisë e shkon me radhën e tij Perëndia, nuk janë të shkruajtura rastësisht. Së pari të vërtetën. Së pari besimin e të vërtetën. Së pari fjalën e Perëndisë. Së pari ungjillin e Jezu Krishtit. Sepse ungjilli i Jezu Krishtit është forca e Perëndisë që shpëton neve që besojmë. Nuk beson të tjerët që nuk shpëton të tjerët që nuk e besojnë, po së pari me të vërtetën. Lutuni për veten tuaj dhe në mësimin tuaj. Dhe pastaj do të shpëtosh veten tënde dhe ata që do të dëgjojnë ti. Së pari pra, ki kujdes, mos gënjesh nga fjalë e Perëndisë. Mos të gënjen çfarë kur vjen Zot mbetëria e Perëndisë. Shikoni mos ju gënjej dikush. Së pari është ungjilli i Jezu Krishtit. Këto studio, në këto qëndro dhe atere, prokopia të tuaj do jetë për para njëzve, në fillim është fjala. Dhe fjala është e para Perëndisë dhe Perëndia është e fjala. Dhe fjala u bëmish së pari ungjillin, së pari fjala e Perëndisë. Pastaj, shumë serioze, pra përmendorja drejtësisë, ruaj zemrën, se zemra nga zemrja vjen shkelet e jetës tënde. Dhe si ta ruaj zemrën time me drejtsinë e Perëndisë? Dhe kush është drejtësia e Perëndisë? Bindja në fjalën e Perëndisë. Dhe kush është i drejtë? Ai që beson që Jezu Krishti u ringjall, por dhe quhet i drejtë kur tregohet i drejtë, kur besimi i tij ka vepra. Ka vepra besimi. Me gjithë çdo kujdes ruaj zemrën tënde, si me drejtsinë e Perëndisë, së pari të vërtetën, pastaj zemra tona, dhe treta, vepra e Perëndisë. Kush më rëfen për para njerëzve, atë dhe vetëm atë unë do të rëfej para atit dhe ëngjive. Mos u trëmp, vetëm beso. Mos ufshe, mos pusho, vazhdo. Vazhdo të rëfesh. Vazhdo këtë zbulohesh. Do të shemi me përullje para, pas krikit të Golgothaj dhe pas shkëmbit të Krishtit, por nuk trëmbemi, sepse frika është feri. Dhe dashuria për sosur jashtë e zbon frikën. Dhe kur vjen Perëndia jeton brenda nesh, kur është dashuria e përsosur, kur ofejmë Jezu Krishtin dhe këtë të krizuar, kur jemi të pregatitur me ungjillin e paqes, atëherë nuk trëmbemi. Së pari të vërtetën, pastaj zemrën dhe pastaj mos u trëmb. Kur mos u trëmb? Perëndia është me ti dhe në qoftë se Perëndia, kur është Perëndia me ti, kush mund të jetë kundër teje? Sepse kur ke frikë, e mbil gojën dhe nuk flet për Krishtin, nuk rëfen Jezu Krishtin. Si do të rëfej Krishti pastaj? E katërta. Mbi të gjitha, busullën e besimit, që të mundesh, kjo të shuani të gjithë, shigjetat e djallit, që janë të ndezura, duke njohur që jam në gjendje lufte dhe kam nevoj për një mburoje. Dhe kush mburoja ime? Mbështetem, besoj që Jezu Krishti është me mua, do të më ruaj, dhe ai është mbështetësia time, mbrojtësia time nga djalli. Dhe kush do të më ruaj nga djalli? Gruaja ime, vllai tim, pastori, bariu, të gjithë jemi të një jetë ndrishkura. Vetëm Krishti mund të më ruaj. Vetëm te Krishti besoj. Panagia, jo, vetëm te Krishti, sepse ai vdiq për mëkatet e mia. Ai atë ngjalli për drejtsinë time.
Nuk besoj tek asnjëri tjetër. Nuk shpresoj. Besoj është buroja ime dhe kush është për krenaria e shpëtimit tani, kush dishimet e mia. Çfarë tham tani? U mundën me 4000 në fillim dhe menduan dhe vendosën. Jo, ne nuk mendojmë dhe vendosim. Mbulojmë mendimin ton nën shpëtimin ton. Do me thënë, shpëtimtari tim është Zoti im dhe Perëndia im. Ai do të më shpëtoj. Nuk do të lëshoj mendin time të mendoj ashtu si ata. Mendime, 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 dyshime, gjë të mërshme. Të lëshosh të paruajtur mendjen tënde në shigjetat e zjarta të armikut. Vendos për krenaren e shpëtimit dhe kush është? Unë jam i Krishtit. Unë i takoj Krishtit. Zoti im është dhe Perëndia im Krishti. Është shpëtimtarit im. Është miku im. Dhe në fund, arma e parë sulmuese, lufta me fikën që është frima shenjtë. Në emër të Krishtit, Perëndia do mbëjë triumfues pra sulm. Dhe me dita më fuqishme armë sulmi është lutja nëpërmjet frymës së shenjtë. Edhe ju thotë të lutesh nëpërmjet frymës së shenjtë. Ikën djalli nuk mund të qëndrojë. Në sëmundjet tona, thot fjalë Perëndis, në dobësitë tona, kemi dikë që na kupton dhe lutet me zë duke ndërir për ne. Di armë sulmuse kemi të mërshme, fjalën e Perëndis, ja kujtoni luftën që bëri djalli te Krishti. Në qoftë se ja biri Perëndis, idhu. Thuaj gurit që të betë bukë që të ngopesh. Është shkruar, i tha Jezu Krishti. Si do të përbaloj djallit? Me fjalën e Perëndis është shkruar, njeriu nuk do të jetoj vetëm me bukë, po me çdo fjalë që dolën nga goja e Perëndis. Por, në qoftë se je biri Perëndis, je biri Perëndis. Në qoftë se je biri Perëndis, hajtë të tregoj të gjithë mbretëritë e tokës, e botës, dhe të këmuam janë të gjitha. Në kjovë se bie dhe më për ules para me, unë do të dhuroj të gjitha. Dhe nuk tha, i që mëndur jam këtë ulem para teje, por dhe nuk tha nuk të dëgjoj. Por çfarë tha? Ik largë meje satan, është shkruar. Fika e frimës pra. Zotin Perëndi duhet të falenderosh dhe të përulesh. Dhe tani vete në mendimet e ti, dhe i thot, ngjitu lartë në portën e tempullit. Ti beson të fjale Perëndis, po, fjale Perëndis thot, një kjofse bie, do të mbledhi në ngjirt dhe nuk do të pësosh asgjë. A, një thirje bukur. Pra një kërkes e bukur, është tregom sa manga je, sa besimtar je, hidhu në qofë se je biri Perëndis besnik. Si do të fitoj? Është shkruar, i tha. Largë meje, Satan. Zotin, nuk do të ndosh Zotin Perëndin tënd. Nuk e të ndoj Zotin tim. Në qofë se nga gabimi, ose ti më shti që të bie, do të më ruaj Perëndia, por unë të vras veten, nuk e vras. Dhe kështu, vëllezër të dashur, Perëndia nuk në lëshon të jemi të mundur. Por ekziston dhe një luftë tjetër, një armë tjetër. Duke litur në çdo kohë me të gjithë lutje dhe thëritje në përmjet frimës dhe dita, në të rini zgjuar me çdo pritje
për të shenjtit, një armë fuqishme dhe kjo, të lutesh për vëllezrit e tu. Është një përdorshëm tek Perëndia. Aq më shumë lutesh për vëllezrit e tu, aq më shumë do të lutet Krishti për ty. Për kë vëllain ton, për të gjithë. Për të dobëtit, jo vetëm për të dobëtit. Më tepër për të dobëtit. Sepse ata rrezikojnë më tepër. Nga krijelartësia, shumë serioze, sepse zemra janë gjithmonë shkelse dhe gënjeshtare. Nga sulmet e djallit, nga të, për të gjithë vëllezrit duhet të lutesh. Dhe atëre, e sigurta është që do bëj Perëndia gjithmonë që të triumfojmë nëpërmjet Jezu Krishtit, Zotit ton. Amin. Triumf, vëllezër të dashur. Por mos harojmë, jemi në gjendje lufte. Mos mendo të mendosh dhe të zbatosh, por të mendosh që të lutesh dhe pastaj të bindesh. Amin.